Mirë mëngjes edhe njëherë. Mirë se erët në ABC, pas shkëputjes publicitare, jemi në pjesën e para fundit i bjetë programit. E, kur më bukur studios ka qënë? Pse të thoni ju? Po kam 5 motra, si që thash, në fillim 5 motra të të pesta të veshura me të barba. Mirë mëngjes dhe mirë se erët. Mirë mëngjes. Që jeni sot këtu në program, keni ardhur nga Kosova, ju falenderoj shumë që sot keni udhëtuar. Dhe keni ardhur në program, jam vërtet shumë i lumtur dhe mirënjohës për të gjitha. Tani, ju prezantoj tek e tek, unë do ju prezantoj duke rrëzuar emrin. Egzona Leka, që jeti, apo jo? Po. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Edona Bytyqi? Jam une. Ok. Blerta Ajzeri? Jam une. Ok. Bleona Ajzeri? Une jam. Po, që keni rrëzuar edhe Vanessa, apo jo? Ok. E po, që keni rrëzuar si pas moshës. Kemi dhe mami në backstage. Po, mami... Shiko, për teleshikuesi tani, sepse kam përshtypjen gjithë janë duke pyetur, ok, ka Albani sot në studio 5 gota, ka që të bukura gjitha të veshura njësoj, pse janë këtu? Video e dasmës së vllajt tuaj të vetëm, ju keni vetëm një vlla, apo jo? Po, ashtu është. Është bërë virale në rrjetet sociale. Kam përshtypjen që është një emocion shumë i madh, po vë vëndin tani, po vë vetën në vënd të vllajt, kur të pesta motrat të veshura njësoj të këndojnë në dasën. Dhe një frikë e madhe kunata. Kam përshtypjen e shpërndarë nga ju të gjitha. Por do ta flasim edhe këtë çështjen e kunatës, se është vërtet shumë interesante. Unë them ta nisim kështu bisedën tonë. Të shohim pak videon që është bërë virale, okay, që edhe njerëzit që janë duke na ndjekur të futen në prëndësi, e pastaj fillojmë edhe flasim edhe një të vajza. Vërtet veçan. Okay. Shumë e bukur është kjo. Komplimente, komplimente shumë. Vllai është më i madh, më i vogël, Egzon, me që të kam përballë të dy. Vllai është i madh, pastaj jam unë dhe kështu ren si çimi ul. Okej. Okay. Pas ka kërkuar mami çun tjetër më duket po. Me sa duket. Si lindi ideja e kësaj? Me së pari, në emrin e 5 motrave, dua t'ju falenderojmë për ftesën që jemi sot këtu. Dhe për videon, me të vërtet, sa herë ta shikojmë, shumë emocionomi. Dhe kërë leshove tash, në vi ke prapa i farë... Me kërë ty, pa, gjithë në herë, po, edhe, se ta përshkruj, ka qenë një dërtitet me të mirat të jetës tonë, sepse ne kemi një vla, dhe kjo ditë ka qenë shumë e veçantë për ne. Para sa kohë është për kjo videoja? Tash, ishte ngushtë. Në gusht, në këtu gusht, po, gusht, oh, ta një, nga e freskët fare. Po, po. Ideja për këtë performancë, për këtë, gjithmonë në përdasma, mundohen që të bëjnë gjërat veçanta, çiftet, që martohen apo të ftuarit, familjarët, etjere, etjere, në këtë rast, motrat e një vlaj. Pa. Ideja për ta bërë këtë video, për ta bërë këtë performancë, se video pasaj është rezultati. Nga e lindi, si ju erri? Me të regu drejt, ne kemi në mamin. Mami është për gjithë shka. Unë i tha mami të shpesh herë t'i kizë shumë profesione, se është me të vërtet për gjithë shka dhe ka shumë ideja. Dhe ideja ishte me shumë e mamit, dhe pastaj ne u bindëm e edhin e mamit, se ishte diçka që nuk di, nuk e kam parë asnjëherë me parë që dikush ka kënduar, sidomos kaq shumë motra. Vërtet. Ju jetoni jashtë Shqipërisë, pra ju jeni nga Kosova, nga çfarë zonë e Kosovës? Jemi Drenasit. Drenasit, shumë mirë. Dhe jetoni jashtë prej shumë vitesh, apo jo? Po, jemi të lindura dhe të lindura të gjitha ku? Në Gjermani. Në Gjermani, po. Të gjitha keni lindur në Gjermani? Po, po. Atëherë bravo e madhe për mamin dhe për lindin praktikisht, që ju kanë mësuar të flisni kaq mirë shqip. Faleminderit. Edhe Vanessa, sa vjeç je ti? 19. 11. Edhe ti flet shqip perfekt. Po, bravo. Po. Jo, është gjë shumë e rëndësishme kjo që e keni ruajtur traditat dhe keni ruajtur gjuhën. Ju keni profesionet tuaja. Më than tani ma konfirmoni që shumica për ju shmerreni me dhëmbët. Po, ashtu është. Jeni stomatologë, apo jo? Po, vetëm njëra është ndryshe, pa nise nuk po e pyesim se akoma ke ko, apo jo? Po. Që të bësh e ti stomatologë? Po, edhe si ti? Si motra. Kush është ajo e cila ka prishur rendin e stomatologëve? As njëra për neve të katërtat. Të katërtat si. Jeni stomatologë, po? Po, vetëm që dhe profesion une e kam dhe muzike. Ja, pra. Ti e ke prishur. Po, dhe dhone. Dhe lërta, që thashtu. Jo, muzikën se kite. A jo, ne të hapur salonin para dy muje. Edhe merresh me? Me microblading e leshës. E pra, ja, unë e kisha informacionin ashtu si që duhet. Ju jeni lindur në Gjermani dhe ruani traditat në vëndin tuaj. Më të regonit vërtitin, sa e vështirë është që të mos asimiloheni, të mos bëni pjesë
të mos bëni gjerman praktikisht, po të ruani shqiptarin. Që mos të martojmë gjermanin e ke fjalën. Po, edhe martoni edhe mos i martoni. Të martuara jeni ju? Unë jam e martuar, edhe unë jam e martuar. O dhe jo. Asone jo. Shqiptari keni burrat? Po, shqiptar. Po. Po të dyja pyes të pyesa. Akoma shqiptar vetëm shqiptar, po gjerman? Jo. Po pse mi çka kanë gjermanët? Nuk munda. S'kisha shumë kor. Ashtu. Okay. Apo a çu taksative si vajza edhe ti si motra? Nuk do gjerman bëhet fjalë. Jo, nuk do gjerman se s'um përshtatet. Është tradita jona. Tradita si tonat për shembull. Po mi, tradita nuk është gjithçka. Jo, na po jo na si ndjekom shumë tradita. Për që ata kjo vjen automatisht, se na i ndjekum një me shumë traditat edhe burin kina qefe post traditat. Ok, e ka përgjigjin fix. Ashtu, bravo Edona. Mirë, kush nga ju është motra më serioze? Më serioze? Më serioze. Apo këqyru më kreqet? Në një që shkuat të gjitha. Kreqet, shkë e ganoj. Ti e më serioze, ja? Stikash, si pas ty në qenkna ma serioze. Ma egra? Asë kjo? Krejt qikime të une. Parim dirit më tra. Okej. O, kjo është... Po, më e qishura? Kjo është... Qish me thot, qërshi jam bitorte. Na jemi tortja, kjo është qërshi jam bitorte. E kjo me fakt, me sa më fan, je duke zhvilluar karirën të dhe si këngtare, je investuar gojanë në muzikë, në zhanën e muzikës populore? Po, ashtu është. Une, personalisht, mirë me muzikë, në Gjermani, sidomos kam këndu në për koncertet e ndryshme, atje që më bëhen e diaspor, në koncertet e ditët e pavarësis, këto që më bëhen atje, edhe tash e tutje, jam me burin, se dhe burin këndon, Gentrit Leka, e cilin e dua shumë, dhe përshëndisëm gëndë, dhe gjithashtu, tash jemi të me bo planin, si që t'ja fillën dhënë e 5 motrat, që të jemi 5 marse të gjerime të viti 3. A, do me thënë tani, leta themi që ju keni filluar një grup, keni vendosë të kryoni një grup motrash, që gjitha bash për të kënduar gjitha bash. Po, apo jo, që me ndojnë. Jo, fotot e tona e që do. Keni vendosë të dini e të performoni gjithmonë bash të të festa. E kanë kërkuar me dëvëtet shumë. E kanë kërku njerëzit, të? Shumë. Kemi pas mesaje, shumë mesaje. Ju lutëm, beni me sleme shumë kangë, se shumë përna pëlqeni. Dhe gjithashtu, dua t'i falenderojmë të gjithë atyre, që nga kanë komentu aqë pozitiv, dhe që kishmi aqë shumë mesaje që me dëvëtet nuk përshkruen. Se cila ka qenë me pozitive se tjetra. E kuptoj. Reagimet kanë qenë të shumë ta në rrjetet sociale dhe ndaj videos që ju bët. Më thoni pak si ishin. Dhënë, ju, e prisni që të bëjë ka që famës për kjo video, ka që virale? Jo. Një video dasme, një programat? Ka që një video e gjiruar me telefon. Po, duket. Dhe e kemi postuar, do me thonë, dasme në vëllaut, gëzimit tonë, dhe nuk nga ka shku kur mendje që do të bëjë ka që mbuj, me të vërtet. Reagimet më shumë kanë qenë pozitive, apo ka patur dhe në një nga këta njerëzit e... Jo, ma shumë pozitive, vetë vërtet, unë asë një nuk e kam ledzua negativ. Asune. Vetë vërtet, nuk ka qenë. E patën folë që ta dje, nuk e... Adi, asune nuk kam ledzua kërkon... Kanë qenë që gjithë pozitive dhe përnormale, se është një këzim, se më të kjenë pozitive në fund të fundit. Po të zdi, dhe qka ka pasë, në s'ka pasë, dhe qka negative, kështë që... Asë, shumë e bukë, shumë e bukë. Është përqyrja Tash me motrat bashkë. Vetëm me motrat. Po mirë, nuk e kishit menduar ndo njëherë më për para që të bëshit një grup 5 motrat, tani duhet të bëjt të performanca. Në shtëpi, muzika gjithmon është na. Keni komëshinja afer ju? Komëshinj? Po, po kemi. Në shteri, si quaj? Po si jo, na pëlqenjë shumë. A ju pëlqenjë, nuk është se tono zonë bëllët? Jo, jo, me të vërtit të tojnë bawa, dinë se doj e dinë që une këndoj, po kërpëna dëgjojnë tani 5 motrat, se ne punet e shtëpis me muziki bëjmë. Në e, qëfar nuk të do, bërë, bërë, qëka, asë nuk diskutohet. Qiko, 5 motra me një vlatë vetë. Po. Sigurisht, luma i vlatë që ka 5 motra, asë nuk diskutohet. Unë i shkreti një kam edhe e kam këshu, pik në balë. Kunata, tani, nusën e vlajtë, si keni raporti me nusën e vlajtë, se vlaj, me thënë të drejtën të marësh për burë, një që ka 5 motra, është vështirë. Nusja jonë është embelsira shtëpis.
Shumë mirë e qojna me ta. Aja në respektoni i ve, në e respektojna ata. Ajo kartën asë si më orë një angel. Eshtë me të vërtet një person aq i dashur dhe aq zdias me fjalta për shkrua e si si eshtë. Ne shumë e dojnë. Pa e juve? Edhe aja juve. Shumë. Nuk është trëmbur. Asë pak. Në qëfar momenti, për shumë, ma thoni pak, në qëfar momenti, mund t'ju prishet pak qefi nga Kunata, se jam i sigur që është duke na par, të pak të në ta di që Kunata... Që t'ju prishet asaj qefi? T'ju prishet juve qefi në Kunatën. A ne? Në maj ka unduaj dhe Kunatës. Nive nga prishet qefi, vetëm kur të shofë me ato pak të mërzitur se familjen e ka në Kosovë. Nuk kemi qef të ashojmë asë një dit shtu të mërzitur, vetëm të busqeshur. Edhe aja nga prishet qefi pak si që ceka, kur të shofë me të mërzitur për familjen. Se kështu nuk e shofë me kur. Nuk ka si dhe problem. Po shumë, do mërzitëshit ju nëse nuk i bën për ditë punë të shpisë? Jo. Jo. Nuk e lanë e hekuros vlajnë për ditë? Jo. Nuk i bën për të grënë vlajnë? Na jemi gjithmonë ka anë asoj. Oke. Pa më afrë, do të të amproni dhe në punë. Jo, të vlajnë të dojnë. Si është jetë amitisë? Shqipërisë edhe Gjermanisë, ju bënë një jetë midis Shqipërisë, më falë një Kosovës, edhe Shqipërisë është në fundë. Kosova, Shqipëria janë një. E, vërtet është. Si është kjo jeta? Është e vështirë për të përshtatur udhëtimet e shpeshta që të bëni, se ju keni njerës të pa tjetër, përveç aktivitetit? Po, jo. Për neve, kur të dim që po vinë në Kosovë, gëzohemi shumë se shumë kemi të qef në ardhë. Edhe nuk e kemi kur atë problem për, si që cekë të, për uthtimet apo për diçka. Po, e këtoj. Ska problem të fare. Êshtë diçka shumë e thjeshtë, jo. Tani, do me thoni dhe një gjithë vogë, dy lutem, se une përmonda pak më përpara që stomatologjit të tërë, edhe Vanessa që akoma një me dhe që është pak stomatologjit. Pse, do me thoni pse? Pse të keni fiksuar ka shumë e stomatologjin? Une e madhja, fillova të punoj të dentiste. Po. Dhe pastaj, kur t'jesht në shkollë, ben praktika. Dhe erdhe kjo në ordonancën time dhe bëri praktik dhe i pëlqej atë shumë aja pun edhe kure shi ki vetën e veshur në barë dhe ki jo, unë e këto shumë mirë edhe pastaj edhe kjo tani ka vartu shkuve dhe te e pek të mutër tjetër e kishkru zotive ka krejtas në stomatologi në faktë shumë e mirë po, vlavin e kena diçka të kundër që punë vlaj, që është? Vlau këtë vit i ka përfundua studimet arhitekturës me suksese dhe këtë vit për atë ka që një vit ndërme të miret për ne se vlau ka përfunduar suksese dhe më thonë abiturin atje në Gjermani të arhitekturës dhe jemi në pritje të behem i halë për herë të parë. Po, normal, e normal. Dhe kjo është gëzimi shumë i madh për ne. Ajde, 5 halë. Po, lumë, ajo, apo aji? Teze janë bërë. Po, teze po, po, edhe halë. E bon, teze janë po, di herë. Është gjësi tjetër. Ju e pas keni, dhe më dhënë atë vla, e pas keni si dritën e syve, dhe më dhënë e pas keni të dopët, të shpika ju e dopët. E kena shpirt e shpirtit. E kemi gjithë shka e kemi. Êshtë pika ju e dobet, vlaj? Po, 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 sigurit. Së është në njëra për motrave? Pikë dobet? Nuk e keni njëra tjetër? Motrat, ne kemi raporte shumë të mira mes njëra tjetërës, nuk mundemi pa njëra tjetërën. E donën e kemi pak larkë prej neve, ja 2 ore gjysë. Mi jam artu në Austri. Në Austriti? Po, në Austriti. Prapë se prapë nuk e lajmë që të ndjej mungesën tonë, se imi gjithmonë e kontakt. Gjithmonë për pushime, për festa mblidhenit? Gjitha bashk? Po, po, po. Nuk bënë jasë njerë pushime veç mas, gjithmonë një bashk? Me shumë bashk. Gja gjithë kohës? Oke, tash që jam e martuare, ka një herë ndodhë që mos tjema dhe gjithmonë bashk, po mundohem që tjemi me familjet, si ka ona familjes time, si ka ona burit. Po, mimi, zjeni ndë njerë ju me njëra tjetërën, si motrat? Po, si jo. Po, si jo. Me shumë për robat. Për robat, ta, e shumë, pëse tani, qa ka për Një herë në lindë edhe i natë, se ma veshe, se kom pasu në asë një herë veshe. Kush i veshe më shumë, robat e të tjetërës? Ajde, më këqyru më apet kënina. Po këqyru më apet kënina. I do më të një. Pas kanë me ty, ti e madhja që nga këshu, po me mu pak e kanë. Kush është më shakatorja nga ju? Që për më shakatë? Blerta. Blerta. Më s'po duke është për momenti, me thëmë të drejtë, që këtru shumë serioze. Ti e më shakatorja. Kush gatuan më mirë nga ju? E Dona.
Pa po e dona. E dona ne kemi përgatuar. Gatuan i të gjitha, Vanessa ti nuk përfshihesh akoma. Apo gatuan dhe ti? Gatuan? A te tregoj drejten për gatim që po thojnë une, amo për pastërtim? E kemi pastërti. Pastërti e kemi Vanessa. Është vërtet shumë rëndësishme, amo është për pastërtim? Bravo! Është kjo. Ok, është lumë mama që ju paska. Shiko, dashma e vlajtë është bërë në Prishtinë. Po, në Prishtinë, në White Garden. E pas keni djekur Prishtinë, kam përshtypjen me këtë dasëm. Dhe sigurisht që nga i moment, si që thamë, ju keni vendosur që të filloni një karjerë tashojmë, si do eci, si këngëtare, grup motrash, të testa së bashku. Keni dhe një këngë, të cilën sot për herë të parë do ta performoni këtu. Ne të bëhemi gati këtu duke qenë se është një program live, do fusim pak reklama, më pas kur të rikthehemi do jenë vetëm motrat të cilat do performojnë këngën dhe aty do ta mbyllim pjesën e intervistës për të kaluar në publicitet të mirë fill. Nuk e di, kishit ndonjë merak tjetër për të thënë sepse mua kjo biseda e sot me ju më shijoj shumë. Gjithashtu. Mu duk sikur janë 5 engjëj që mbrojnë një vlla dhe luma i vlla, dhe që e pas keni kështu pikë të dobët, dhe kunata së tërëm ka fare, as vjerria ka përshqipjen unë nga ju, se ka përshqipjen, ka përblem? Jo, se 5 motra së të që tjetë. Kështu që, unë ju falenderoj shumë që ishit në program, ditën e sotme. Tani, faleminderit për t'ja thënë emra, Egzona, Edona, Blerta, Bleona, dhe Vanessa, që sot ishit në program, për intervistën. Pak publicitet fare, dhe me njëherë më pas, do performojnë këngën e tyre, më të re, që i fut praktikisht në treg, këngë populore, dasmash, ku ka më mirë se ta nisim ditën me dasme, 5 motrat të cilat janë vërtet shumë të çanta, vetëm pas pak.